Përshëndetje të gjithëve, mirë se erdhët një tjetër video. Sot dua të tregoj disa nga produktet e mia të preferuara që i kam përdorur shumë gjatë periudhës së korrikut. Disa janë drejt përfundimi, disa janë në mes sepse janë edhe paketime të mëdha dhe me çmime ekonomike. Fix gjëra ashtu siç duam ne. Produkti i parë që dua t'ju tregoj është hidratuesi Neutrogena, i cili është me superfrutin skandinav me manaferrën. Ka një aromë shumë të këndshme, ka një aromë të ëmbël, por që është e këndshme dhe në këtë periudhë të verës ku përgjithsisht unë të paktën jam drejt aromave sa më të lehta dhe më të freskëta, por aroma e këtij hidratuesi është goxha i mirë. M'pëlqen sepse lën lëkurën shumë të hidratuar, lën lëkurën shumë të butë, përthithet shpejt nga lëkura dhe lëkura ime e trupit është goxha e yndyrshme. Por ajo që m'pëlqen më shumë është se nuk të lën atë ndjesinë e yndyrës që ta lën shumica e kremrave dhe që është goxha problem kur vjen puna të zgjedhësh një produkt për trupin. Sepse përgjithsisht ato kanë këtë efektin që ti e vendos ose mund ta keni vënë re me kremin e duarve që ti e vendos, edhe gjithmonë pastaj kur i prek duart ose prekesh kështu e ndjen, është një ndjesi goxha e sikletshme dhe tani në këtë periudhë me gjithë këtë vap gjëja e fundit që dua është të ndjej lëkurën time të yndyrshme. Gjatë këtij muaji, jo vetëm si hidratues të thjesht, po e kam përdorur edhe si after sun. Do me thënë, nuk e kuptoj se si këto after sunit që shiten në përfarmaci ose në supermarkete janë kaq shtrenjtë. Ideja është ti je në plazh, nga qëndrimi në ujë me kripë, nga dielli, lëkura është më e thatë, lëkura është më ashpër, dhe ky hidratues që ndoshta mund ta ketë çmimin gjysë për gjysë me ato që shiten në shkrimin e after sun në farmaci ose në supermarkete bën punën super mirë, ndoshta mund ta bëjë edhe më mirë se ata. Unë e kam bler diku për 800 lekë. Dhe në fakt Neutrogena në Shqipëri është goxha e limituar sasia e produkteve të kësaj linje që ne mund të gjejmë, por nëse jetoni jashtë shtetit, do ju sugjeroj të mos i ndaheshit. Nëse gjeni produkte për fytyrën ose për trupin të kësaj linje, ju sugjeroj shumë që ti provoni dhe ti përdorni sepse përveç se janë shumë ekonomike, siç është rasti me këtë hidratues për trupin, i cili është 400 ml dhe kushtonte vetëm 800 lekë, është edhe linjë super e mirë. Domethënë, për mua, ky është një nga ato hidratueset e trupit që unë nuk i ndahem, dhe përdor gjatë gjithë kohës. Dhe diçka tjetër që harrova të shtoja është sepse kur e vendos në lëkurë të lën edhe një kështu ndjenjë shkëlqimi, shumë të lehtë, por që duken shumë mirë për shkak kur vesh fustane ose pantallona të shkurtra, këmbët duken shumë mirë pasi e ke vënë hidratuesin. Dhe me qenë se jemi tek trupi, dua t'ju tregoj pak të produktin tjetër, i cili edhe këm ka pëlqyer shumë, bëhet fjalë për locionin me faktor mbrojtës 30 të Niveas, por që ndryshe nga gjithë produktet e tjera që mund të keni përdorur për mbrojtjen e trupit ndaj rrezeve të diellit, ky ka edhe përbërës të cilët nxisin prodhimin e melaninës. Melanina është ajo që na jep ato ngjyrën e bukur tani gjatë verës. Në fakt unë jam shumë e bardhë, por kam edhe shumë nishane. Kështu që nuk mund të ri për shumë kohë ekspozuar në diell dhe absolutisht nuk përdor dot vajra nxjerrës për trupin pa faktor mbrojtës. Dhe kjo alternative Niveas është shumë e mirë për personat si puna ime që edhe duan ta mbrojnë lëkurën, por edhe duan të marrin pak ngjyrë. Unë e kam përdorur gjatë gjithë muajit të korrikut, në fakt nuk është se më ka dhënë shumë ngjyrë siç mund të japi një vaj tjetër me kokos ose me karrot ose me përbërës të tjera të cilat e nxisin shumë prodhimin e melaninës, por që diçka më ndryshe, pra nuk dukesh ashtu si top bore në plazh, por që të ndihmon ta marri pak veten lëkura, të duket pak më me ngjyrë, të duket dhe më mirë gjatë kësaj periudhe. Edhe çmimin e kishte goxha të mirë, shkonte diku tek 1450 lekë të reja. Kam përshtypjen se Nivea në gjeni në çdo supermarket ose në dyqan sepse më duket nga këto top brendet kur vjen puna tek produktet për kujdesin e fytyrës dhe trupit, sidomos to me faktor mbrojtës. Ka mbrojtje nga rrezet e diellit UVA, UVB. UVB janë ato të cilat shkaktojnë djegje të lëkurës, ndërsa UVA janë ato që shkaktojnë plakje të lëkurës, dhe ky locion i bën mbrojtje nga të dyja llojet e rrezeve të diellit. Pastaj, ky është drejt përfundimit. Unë ja kam marrë shpirtin këti pastrues make-upi, sepse për çdo gjë e kam përdorur. Mbaj mend që e kam bler që në maj. Tani jemi në gusht dhe 400 ml kanë mjaftuar për 2 muaj e gjysmë, se mbaj mend që e kam bler nga fundi i majit.
këtë larës unë e kam përdorur shumë jo vetëm për të heqë make-upin, jo vetëm për të pastruar sytë, por edhe për të heqë kremin e diellit, sepse kremi i diellit duke qenë që krijon një film mbrojtës shumë kompakt në sipërfaqen e lëkurës, nuk mjafton vetëm larësi i zakonshëm për ta hequr atë nga lëkura, por duhet se s'bën dhe një pastrues make-upi. Dhe duke qenë që i bie që pastruesin e make-upit ta përdorësh për përtita, unë zgjodha të provoja linjën Garnier, e cila është kështu all in one. Këtu nuk arrini do ta shikoni mirë, po do ju bashkangjis edhe videon ku duket pjesa vajore dhe pjesa e ujshme, do me thënë janë kështu si larës bifazik që para përdorimit e përzien mirë dhe më pas e përdor. Në fakt, ajo që kam thënë re është se tek syt nuk është nga ato pastruesit e make-upit që direkt sa e vend të ta heqi rimelin ose tonin e syve, dhe unë përdor produkte të cilat nuk janë waterproof. Por duke pas parasysh çmimin që ka dhe sasinë është super produkt. Nëse jeni nga ata persona të cilët nuk është se vendosin make-up të rënduar çdo ditë, por jeni si puna ime që jeni më shumë drejt naturales dhe maksimumi që përdorni është kremi i diellit, ju duhet shumë ta merrni një pastrues make-upi për të hequr kremin e diellit, dhe mendoj se në këtë rast Garnier është një alternativë shumë e mirë. Në fakt ka disa lloje të ndryshme Garnierit në bazë të tipit të lëkurës që personi mund të ketë. Por ka për lëkura të thata, për lëkura miksin e të yndyrshme, mjafton të shikoni pak me vëmendje dhe të merrni larësin i cili ju përshtatet më shumë me tipin e lëkurës, absolutisht mendoj se duhet ta provoni nëse se keni përdorur deri tani. Dhe produkti i katërt është nga ato produktet e cilat unë bëj be që do ju përshtatet shumë mirë me lëkurën dhe do ju ndihmoj shumë. Unë jam nga ato tipat të cilët nuk jam shumë pro tonikëve për fytyrën, por që ndryshon rasti kur bëhet fjala për tonik me efekt trajtues. Ne që kemi lëkura të yndyrshme, që kemi lëkura me tendencë akneike, toniku i The Ordinary, i cili ka një çmim qesharak prej 8 eurosh, po ta blini tek laboratorit e DCM online, dhe sasia është 240 ml, bën një punë perfekte me lëkurën. Ka acid glikolik, i cili bën një eksfoliim të lëkurës. Acidi glikolik bën pjesë tek acidet AHA dhe bën një eksfoliim të lëkurës, duke mbajtur nën kontroll pamjen e poreve, duke mbajtur nën kontroll yndyrën, por edhe duke mos lejuar shfaqjen e akneve. Në fakt, acidi glikolik tu është 7% dhe sasia e acidit glikolik është shumë e vogël. Do të thënë, është ndoshta e papërfillshme, po të përdoret një herë. Po mendoj pak, përdoret çdo natë dhe këto efektet e vogla në një periudhë të gjatë kohore mblidhen dhe japin një super efekt për lëkurën. Për më tepër mban në përbërje edhe ginsengun, edhe aloe verën, të cilat ndihmojnë për qetësimin e lëkurës së irrituar. Dhe në fakt acidi glikolik është nga ato përbërës të cilat Jennifer Lopez, që ato, okay, përveç tretimeve të fytyrës, botoksit dhe fillerave, ishte një produkt të cilin ajo nuk e ndante nga rutina e saj për të mbajtur nën kontroll këto rrudhat fine që krijohen në lëkurë, sepse kur bën një eksfoliim kimik të lëkurës, do thotë eliminon gjithë qelizat e vdekura, si thua është tipo të thua zgryerje, është e fortë për lëkurën, po si thua je gjatë gjithë kohës duke pastruar kështu dhe nuk lejon që ato rrudhat fine të cilat mund të krijohen nga mimika të bëhen shumë të dukshme. Është shmenduri çmimi krahasuar me cilësinë dhe krahasuar me sasinë që të ofrojnë, dhe The Ordinary, domethënë është nga ato top brandet super ekonomike dhe me produkte super të mira. Prandaj e kam të shkruar dhe kompania normale, se seriozisht nuk jemi mësuar me produkte kaq të lira për fytyrën. Por që nga sugjeroj shumë që ta keni, sidomos nëse keni lëkura me probleme, keni lëkura të yndyrshme dhe me tendencë akneike. Dhe me qënë se jemi tek The Ordinary, dua të tregoj dy produktet e tjera të mijat super të preferuara. Me The Ordinary provova për herë të parë eksfoliuesit kimik, dhe ky është një nga ato produkte. Bëhet fjalë për maskën me acide AHA dhe BHA, është ajo maska e famshme që ne shikojmë pafund foto në internet, kështu fytyra komplete kuqe. AHA është më e përqendruar në fakt, është 30%, ndërsa acidet BHA janë 2%. Dhe në fakt ky eksfolius si mask për mua ka rezultuar shumë i dashur, sepse përveç faktit që është shumë komod në përdorim, nuk është nevoja që trish aty, do me thënë se këto zëvëndësen skrapin që t'i filloj gjërat më barë.
Dhe kur ne vendosim scrap, të cilët janë ato produkte që kanë kokrizat e vogla dhe që bëjnë të mundur eksfoliimin e lëkurës, eliminimin e qelizave të vdekura, duhet të jesh aty 5 minuta ta masazhosh pa ushtruar shumë presion, pavarësisht se mund të bësh edhe pak pis kthej nga flokët, e gjitha këto po efektin e kanë shumë të mirë. Ato janë scrapet mekanike. Ndërkohë që eksfoliuesit me acide AHA dhe BHA janë eksfolius kimik. Ti e lën lëkurë të pastër, e vendos aty, e mban 10 minuta dhe më pas bën shpëlarjen e fytyrës. Dhe për mua këto, përveç se kanë rezultuar dhe shumë praktik si maska, dhe më kanë pëlqyer shumë sepse një herë vetëm ta përdorësh si mask, edhe e shikon që pas shpëlarjes së fytyrës dhe po nuk patë vënë asgjë, lëkura ka një shkëlqim shumë të madh. E ndjen me vërtet lëkurën që ndryshon pamjen. Këto eksfoliuesit kimik bëjnë të mundur eliminimin e qelizave të vdekura, rigjenerojnë lëkurën dhe personat e cilët kanë probleme me shenjat e akneve ju duhen të përdorin këto eksfolius të tjerë. Nuk do duket efekti për një javë ose për një muaj, por në vazhdimsi do të keni efekt të mirë në lëkurë. Por përveç se bën të mundur rigjenerimin e lëkurës, eksfoliuesit të tjerë bëjnë të mundur dhe eliminimin e rrudhave fine, atyre rrudhave të vogla, është e njëjta teori siç vlen dhe me acidin glikolik. Por se thjesht këtu, acidet AHA, dhe më thënë alfa hidroksi acidet dhe beta hidroksi acidet, janë më të përqëndruara. Për më tepër, eksfolimi i lëkurës është shumë i mirë, sepse në qoftë se ti nuk bën eksfolim të lëkurës, atëherë çdo produkt tjetër që ti vendos në lëkurë, që mund të jetë serumi, kremi hidratuese, gjitha këto nuk kanë efekt, sepse bllokohen nga qelizat e vdekura në sipërfaqe të lëkurës dhe nuk lejojnë këto produkte të tjera të penetrojnë nëpërmjet lëkurës dhe të japin efektin e tyre. Edhe kjo ka pasur një çmim shumë të ulët, sepse dhe ordinieri ka të gjitha kështu, nuk e mbaj mend mirë, ndoshta mund të ketë shkuar diku tek 7 ose 8 euro, kjo është 30 ml, po kjo sugjerohet të përdoret një herë në javë, që bie 4 herë në muaj dhe shkon për një kohë të gjatë. Sasia që duhet të aplikosh në fytyrë nuk është se shumë e lartë, mund ta keni parë dhe kur unë e kam aplikuar në për videot e mia të tjera, kur e kam përfshirë tek rutina ime, por që unë ju sugjeroj shumë që ta provoni, jo vetëm për çmimin që ka, që kur ja sugjeroj këto produkte, ja sugjeroj shumë me plot gojën, sepse di që kanë çmime ekonomike dhe mund t'i përballoni të gjithë kanë përshtypje, po se dhe efekti është shumë i mirë në lëkurë. Dhe se s'bën, duhet ta keni një të tillë për të bërë një eksfolim të lëkurës, dhe do e shikoni edhe vetë se si lëkura do ndjet pasi ke hequr maskën nga fytyra. Mund të vini maskën, të bësh ndonjë punë tjetër aty në shtëpi për 10 minuta dhe shko e heq pastaj. Sepse nga që janë dhe shumë të fortë, keni edhe këtu të shkruar që nuk duhet të mbajtur më shumë se 10 minuta. Personat të cilët nuk sugjerohet që të përdorin maska të tilla, janë ato të cilët kanë lëkurë shumë të irrituar, janë ato që kanë mësuar djegje dielli, janë ato të cilët kanë vatra akne të mëdha, sepse mund të acarohet dhe më shumë lëkura, dhe absolutisht nuk duhet t'i përdorni nëse keni bërë së fundmi ndonjë tretim të fytyrës, sepse këto janë shumë korrozive dhe mund të acaronit lëkurën. Dhe një gjë tjetër është sepse gjithmonë duhet kur ta aplikoni maskën, që duhet ta aplikoni vetëm në darkë në mëngjes, të vendosni kremin me faktor mbrojtës sepse e bën lëkurën të jetë më shumë e ndjeshme ndaj rrezeve të diellit. Edhe ka një aromë kështu spicy, por që është shumë e këndshme. Ndërkohë, produkti i fundit dhe ky shumë i dashur për mua, po ashtu prap i linjës The Ordinary, është serumi i syve me kafein dhe me çaj jeshil. Ky serum i bën të mundur jo vetëm freskimin e syve, jo vetëm eliminimin e qestkave poshtë syve dhe rradhëve të zinj, por fal kafeinës që kanë përbërje, bën të mundur edhe nxitjen e qarkullimit të qakut. Pra duke ushqyer dhe më shumë këtë zonë me oksigjen, që na duhet që lëkura të duket më e gjallë dhe mos na krijohen në rrudha. Ju sugjeroj që ta përdorni për gjatë ditës, e sugjeroj për të gjitha moshat. Në darkë për shkak mund të përdorni kremin anti-rrudhë ose kremin hidratues për fytyrën. Dhe gjatë ditës të përdorni serumin. Edhe serumi është 30 ml, çmimin e ka goxha ekonomik, dhe si teksturë është goxha e trashë dhe mjafton vetëm 2 pika poshtë pjesës e syve, duke e shoqëruar me masazh edhe do ndjeni shumë mirë. Në fakt unë me këtë video jo vetëm që ju tregova dhe produktet e mia të preferuara, por edhe ju a kam bërë kështu pak imponuese që duhet i provoni edhe ju. Por që realisht kjo video nuk është e sponsorizuar. Ky është i gjithë mendimi im për këto produkte dhe kur provoj produkte kaq të mira edhe kur më shkruani kaq shumë që nuk po gjeni produkte që përshtaten me fytyrën e gjitha këto, unë seriozisht ju sugjeroj shumë që ti shikoni këto produkte sepse jo vetëm që janë gjëra të lira, gjëra që i gjen shumë lehtë në internet, që i gjen në supermarket,
por janë dhe produkte shumë të mirë për fytyrën dhe absolutisht mendoj se gjitha këto produkte janë për gjitha tipet e lëkurave, se cila me ato specifikat e veta që unë i përmenda dhe që të johin shumë në punë. Kjo ishte edhe gjitha e çka unë kisha përgatitur për ju sot. Çdo produkt me detaje, ju ha tregova se shumë i dua këto produkte dhe se me sa emocion kam folur për gjitha këto. Por që më pëlqen shumë. Në qoftë se video ju pëlqeu, mos harroni të bëni like dhe subscribe, të ftoni miqtë tuaj, në qoftë se dhe ju mendoni se ato ka nevojë për këshilla për fytyrën ose i duhet ndonjë nga këto produkte për ta përfshirë në rutinën e tyre. Ne bashkë do shihemi javën tjetër me një tjetër video. Deri atëherë, miropafshim.